Ju njohim edicionin informativ të lajmeve. Kjo është Radio 7. Bonus për punojësit e Ministrisë së Punëve të Brendshme. Rreth 28.700 denar do të marrin të gjithë ata që kanë kurier mbi 150 orë pune jashtë orare gjatë vitit 2021. Rreth 188 milion denar i asiguruar në buxhet për këto shpërblime. Deri më sot, përfshir bonusin për pagën për vitin 2021, janë paguar 5 paga shtesë në një vlerë për rreth 9 milion euro. Fatmir bytyshi premton rritjen e pagave në sektorin publik. Ndryshimi vjen si pasojë e rritjes së pagës minimale. Zëvendës kryeministri Maqedonisë Severiu tha se pas rritjes së pagës minimale do të ketë harmonizim të gjitha pagave të tjera në përputhje me afatet ligjore. Ne thamë po, do të ketë një pagë minimale prej 18.000 denar, sepse është e drejtë dhe solidare dhe si shoqëri solidare duhet ta bëjmë dhe të gjithë. Jemi pajtuar që kur të përfundojë paga minimale, do të respektojmë nenin 8 që do të jetë harmonizim dhe duhet të jemi të qëndrueshëm në zbatimin e ligjit për të gjithë. Nën kryetari LSDM-s Bytyçi tha se qeveria po ndërmerr hapa për ballafaqimin me krizën përmes pakos së masave me vlerë prej rreth 400 milion euro, prej të cilave 90 milion euro janë ndihmë për qytetarët dhe 310 milion për ekonominë. Kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut kërkon nga vendet e Bashkimit Evropian të rishikojnë kursin e zgjerimit. Gjatë fillimit të mbajtur në Brdo, në një takim me kryetarët e kuvendeve të BE-s, Xhaferi kërkoi adaptim sa më të shpejtë të premtimit evropian për zgjerimin, duke patur parasysh ndryshime drastike aktuale të sigurisë europiane. Është koha që vizioni juaj për të ardhmen e Europës të kthehet në vepra. Procesi i zgjerimit duhet të vazhdojë me dinamikë më të madhe dhe në kohë sa më të shkurtër të fillojnë negociatat me Maqedoninë e Veriut dhe Shqipërinë, apeloi kryeparlamentari i Maqedonisë së Veriut. Rajoni. Prokuroria Speciale kundër korrupsionit dhe krimit organizuar kërkon nga kuvendi leje për arrestimin e deputetit të Partisë Socialiste, Alçi Blako. Ai akuzohet se ka përfituar rreth 14 milion lek për favorizim të firmës së Klodian Zotos për ndërtimin e inceneratorit. Vendimi i fundit i takon Komisionit të Mandateve që do të lejoj ose jo arrestimin e Blakos. Largimi i mundshëm i tij nga salla e parlamentit pritet të rihap rrugë Pandeli Majkos. SPAK ka sekuestruar dhe banesën e babait të Alçi Blakos me vlerë për rreth 144 mijë euro. Kosova kërkon ndihmën e Shqipërisë për të mbrojtur së bashku kundër ndonjë sulmi të mundshëm. Kryetari i Komisionit për Punë të Jashtme dhe Diaspori i Kosovës, Hakia Bazi, kërkoi kryetares së Komisionit për Politikën e Jashtme të Kuvendit të Shqipërisë, Mimi Kodheli, të jemi të kujdesshëm dhe të mbrohemi së bashku. Kodheli ndodhet në Prishtinë në kuadër të bashkëpunimit parlamentar mes dy vendeve. Zotimi nga të dy komisionet ishte që të bëjmë punën së bashku. Në diskutim kishte brengosje dhe veprime konkrete. Shqipëria është anëtare NATO-s, e Kosova ka KFOR-in. Ne duhet jemi të kujdesshëm dhe të mbrohemi së bashku, tha Abazi, ndërsa Kodheli theksoi nevojën e rritjes së kapaciteteve në fushën e sigurisë. Bota. Paralajmëron sërish Rusia. Kremlini tha se shtetet që nuk zbatojnë rregullin që të paguajnë me rubla për gazin rus, Rusia do të ndalojë furnizimin e tyre. Duke folur për transmetuesin publik amerikan PBS, zëdhënës i Kremlinit Dmitri Peskov tha se derisa ai nuk e di se çfarë do të ndodhë me ato shtete që refuzojnë të paguajnë rubla, ne do të shohim se çfarë mund të bëhet. Ne nuk mund të bëjmë bamirësi dhe të dërgojmë gaz falas për Europën perëndimore, tha Petkov. Ndoqët lajmet shkurt në Radio 7, zëri pozitiv i qytetit.